Kurse këto pamje, sigurisht nuk pyet shumë për statistika, se tronditesh në fund të ditës, tritol në për makina, vrasje, gati-gati me regji ushtarake, pa siguri frik këto ndjejmë ne në ditët e sotme, apo jo, zoti Zhej? Tani, kjo që thatë ju, është hedhur një dyshim nga analistët specializuar, flasin për këtë vrasjen e trefisht, që ndodhi në Fushkruj, pa? Në Fushkruj. Pra që sepse i gjithë operacion është bërë 120 sekonda. Pra shmatur është një operacion e kronometruar. Dhe praktikisht nga një përgjim telefonik që është marë, do më thënë, shumë më bëndë dhe fundit ka kuptuar që pëndikjen. Pra është habisime se si grupi ekzekutues i ka ndjekur në mënyrë të pothuajse padukshme, teknikisht padukshme, dhe kanë studiuar që mënyrën e ekzekutimit, në mënyrë që të gjithë shkat mbaro për një kohë rekord. Pra, praktikisht, 120 sekonda është një kohë e frikshme për sa i përket shpejtësisë, duke patur parasysh që po eliminon njerëz profesionistë. Ata që u vranë... Dhe jo një po tre. Po pra, ata që u vranë nuk ishin njerëz su shpardos, ata mund të vranë për 30 sekonda. Nuk ishin njerëz që kishin makina në cikësi të përforcuar, nuk rezulton të keqen makinat bindura, por duat them që këtu tani ka dy pista. Nga pista të është që tek grupi i vrasëve profesionist mund t'jen afruar për të fituar para subjekte me të kaluar ushtarake, ose pasaj ngjeret një pikpyetje tjetër se kush mund t'jen ekzekutuesit e vërtet të tyre. Por këtë kronika është duke investiguar me intensitet dhe do t'a zbërthej. Është një filozofi të cilën do doja da diskutoni me të minutat fund të emisionit tonë me avokade, pra që se këtu ka nevoj për një analizë socio-kriminale, pra do më thënë, shoqëria dhe krimi dhe filozofia që vendos një ekuacion, po themi edhe politikë pasaj në fund. Ka disa që thonë kokat hëngshin, pra do më thënë, kur bandat përplasin me njëra tjetër, sa më shumë të vritin me një tjetër, nga që shumë paksohet këllë gjë. Nga nga tjetëra, ma, ka i filozofi tjetër që thotë që kur shofim vrasje të mafiozve nga të tjerë, do thotë që një band shumë më fort po merë pushtetin dhe tregun kriminal në një vënd. Pra, cilin do të zhjithshim ne në analizën tonë? Kjo është që është avokat. Nuk frasim do të se ne kemi një defekt që të matë, nuk kapim do të autorët. Shiko, në qofë se ne nuk kapim do të autorin, ne nëzjerim 10 versiona. 4 i theti. Po të rinë të mendojmë, nëzjerim edhe 5 të tjerë. Janë zorëm 10. Nuk kemi nëzjerë asgjë. Duhet të rëzosh 9, dhe të ngellet 1. Ajo është e vërteta. Pra, pse në ndodhë kjo? Që ne esim me versione, ose me opcione. Esim me versione se s'kemi kapë autorin. Së shfaju në shfaju shtetit. Ndodhë një vrasje trefish, a dhe zë një vare. Nga ikën, ku ikën, s'ku vajten, nga i gjetën, si u bën, i fare. Pra, problemin që ndronë, që nga asë të qimë, që pashë unë, vëndi ku ka ndodhur krimi, ka qënë shumë i sofistikuar. Do më thënë, nuk ka qënë i mbrojtur nga kamerat. Kamerat kanë qënë poshturës. Êshtë gjetur dhe një vënd, një kënd që nuk kapet. Që nuk i kapin kamerë. As kamerë. Strukturë e mija. Nuk e di. Pra, ne nuk mund të përjashtojmë që krimi nuk ka rritu nuk të nivele. Êshtë sofistikuar, pra. Të jemi të jemi të sakt. Ose, ajo që the ti, ne nuk... Se shiko, të gjithë paguajnë. Edhe ata që janë profesionistë dhe sot janë në rrugë, si janë më në për organet e goditjes, mund të jenë dhe ata, si që thatë ju. Gjithë problemi janë opcione, janë versione. Pse, s'ka fuqi shteti, nuk ka fuqi policia, të kapi autorët. Mba si kapë autorin, a lindet drejta të flasim. Por ama, po s'kapet autorin, a kryon shumë opcione. Pse e ka të vështirë shteti të kapë, autorin apo autorët, në gjukimin tuaj, në ditët e sotme? Nuk e di, ka shteti mjeta, ku di unë? Duhet të investigohet, qiko, ne ishën pa përgatitur të fristin për kriminalitetin. Dhe redaksia jo edhe do të thot, do të në thoshte, sa e ka bugjetin antikrimi në Shqipëri? Uarë në zëngve, cilat janë mjetet?
Se në qofë se, se krimi ecën me makinat blinduara, që kushtojnë 200.000 euro njëra, dhe ti ecën me motor, natyrisht që fiton krimi. E mora si, si shëmbull të. Pa. Ne nuk e dim, kush është më i pasur? Shteti apo krimi? Po krimi është më i pasur, të dhe e dim ne. Rëvo, atër s'ke shtet. Atër s'ke shtet. Problemi është që... Atër nuk e shtet. Shteti duhet jetë më i pasur me moralitet, them unë. Jo, këtu ka para, si që nga jo. Ajo është penzim, si. Është penzim mjetesh. Nuk ke mjetet. Ti, për shembull, kishe ti mundësi që në moment të ngrije një helikopter? Ja, s'pashu të ngrije një helikopter. Bravo. Që të shikonje se ata do lviznin, diku do vinin ata. Re. Ska helikopter. Ja, në gjërë prat me PPP dhe avokat, me se rizimin e këtyre... Më kujdion, pra, gjithë problemi që ndronë që... Pse duhet... Zbremi helikopter. Edhe mund të ridikulizojmë, për problemi këtë që ska në ata. Nuk blem. Kjo është vëndi, kjo është gjëndja. Këto do t'ja kërkoj gazetaria kryeministit. Na u dojgjën aty s'kemi as për spërkatje, as për... As një, do më fëtru dhe jonë përjo, se është serozik ose më përpara, në ato regjimin e të mërshën, pak të në kishim këso helikoptere, gjëra, kishim të anë këtu, nuk e kuptojë. Shtu ka vetëm 2-3 helikoptere që dhjetë, po të rrisë sa kemi, njëri është gjithmonë i prishur, tjetëri gjithmonë shkonë riparohet, një funksionon, dhe dhe një smundet një vënd, një vënd serios, mos ketë një flot të pak të helikoptere, është po flatë. Edhe një uaj. Me që e bërë këtë, hape një... Jo, e vore gjisit në plak realist. Edhe një kriminalist i huaj. Arrimë në nivele qesharake, do... Edhe një kriminalist i huaj këtu në kohën e komunizmit. Me zi kishte qari shkreti. Edhe i kështë në thënë shko... Tako filani, më takoj. Më takoj edhe këta të shtetit më lanë, e shokirove unë. A ishe shumë korekt. Kërkon të kak... Edhe vajtëm të prokurori. Ka krim të organizuar, i tha... Kër ishe ministrë të drejtësia, po më përpara, jo, jo, Arnadhijës? Në momente që isha, nuk isha ministrë të drejtësia. Ah, qërë. Mi tha, ndoshtë në basa kisha ikur. Jo, jo. Në kone komunizme që isha ministrë të drejtësia, se se ka mund tjetë. Me zihyri brënda i, edhe, ata mi këte mi, i kishën dhe në fjallë në filani edhe shtetin ndoshta, edhe e shakërova unë, do bëndë një studim për kriminalitetin. Dhe vajtën të prokurorë rethit, Tiranës. Edhe e pyëti, keni krim të organizuar? Më thotë më prokurori, grupi është kësë, grupi thëshin ata. Grupi e thëshin. E shpegoj kemi, tha. Morin letra të i. Edhe tha, banakjeri, e, krimi organizuar, banakjeri, me kamerjeri. Dhe dhe janë tre tjerë, u këtë qishin. La jetë, dijonit. Ja, dhe kështë njëri. Një nëzirë pjata. I dha të katra ato grupet, ato që kishin kapu këta. I dha, i tha, i dijon, i tha, jo, kur ikëm. Ore, dhe vukan thama, po këtu, pse merëni me gjera që si keni, kjo është gjemë madhe, ju s'pas keni krim të organizuar fare këtu, ku e di da i kur lidhe diktatura krim të organizuar këtyre, po si që thosho, s'kjo që thosho. Normal. S'kjo që thosho, dhe të vini në ndetë thoshja, më tha filani që ku lët diktatura krim të organizuar, po historia ishte që s'lidhe diktatura, është ajo liria që përmëndëm, pra pra, tani, vim këtu, në kohën tonë, ne nuk kemi statistika, për shëkju që nga kene nëzjerë ato. Po mirë, një vërë, dy gjërat sakt e kemi. Krim të organizuar e dim që kemi. Ne e thotë bota, që ose se dim vetën. Se ne kanë kapur, rjetet, gjërat, janë bazat, oke. Ma di, që ose për para për shumë e merim drogën nga dore 2, tani e marim dore parë, ikë vetë në Kolumbi, ku do që të ketë, dhe bëjmë i vetë koka e shpëndarjes, bëjmë i dore parë. Tani këte e dim, bukur. Nga nga tjetër, duke ditur që në teritor ka shumë kriminalitet, fakti që s'kemi institut, si thonë ju, studimi, s'kemi, nuk bëjmë do t'i ndjekim me helikopter. Krimi e cëmë...